Ishte kënaqësi sot për të qenë në Vlorë, për të takuar me drejtues, me këshilltar të Partisë Lirisë në Këshillin e Bashkisë të Vlorës, me përfaqësues të Lëvizjes Rinore për Integrim, me delegat të Konventës Kombëtare, pikërisht pak ditë përpara hapjes së saj, 27 prill ora 10 në Pallatin e Kongreseve, dhe njëkohësisht për të ndarë besimin tonë se aty do të hidhen themele shumë të forta për një parti të lirisë e cila të jetë garante për lirinë e gjithë shqiptarëve, duke miratuar një program të shkëlqyer konkret atë të 5 prioriteteve madhore që bëjnë të mundur që Shqipëria të ketë 4 milion shqiptar plus shumë shpejt. Zoti Meta, jeni sot në Vlorë, si është Partia e Lirisë, sa e fortë është në qytetin e Vlorës dhe këshilltarët bashkiak në këshillin bashkiak? Do të vim përsëri për të folur për çështje më specifike të Vlorës. Ditën e shtunë jemi për një çështje madhore. Jemi për lirinë e gjithë shqiptarëve dhe me këtë rast duhet t'ju siguroj se ajo që është sankcionuar në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë se suvereniteti në këtë vend i përket popullit do të realizohet shumë shpejt, edhe në ndecja 105 do të kthehet në bazë dhe Sazani në jetë tjetëve do të jetë atje ku është. Cire do të jenë disa nga vendimet e konventës? Vendimet do t'i ndiqni live, nuk do të ketë një sekondë ndërprerje në komunikimin me gjithë antarët e simpatizantët tanë që do të ndjekin, me gjithë shqiptarë që do t'i kenë sytë dhe i kanë sytë tashmë të kjo konvent, dhe vendimi kryesor është Partia e Lirisë do t'jetë një model i demokracisë së brendshme dhe njëkohësisht edhe një model i meritokracisë dhe nesër garante se kjo gjë do ndodhi edhe në gjithë administratën shtetërore dhe qeverise, në mënyrë që ne të realizojmë ato objektiva të cilat bëjnë të mundur që në një mandat qeverisës niveli i pensioneve në vendin tonë të jetë mbi mesatarën e rajonit e jo të jetë si sot ku niveli i pensioneve në Shqipëri është sa gjysma e atyre në Kosovë. Dhe vetëm kaq, por njëkohësisht Shqipëria të bëhet një fuqi eksportuese dhe njëkohësisht investimi në arsim, në kapitalin njerëzor do të jetë prioriteti më madhor, duke realizuar një investim të jashtëzakonshëm përmes buxhetit të shtetit, i cili do të jetë paktën dy herë mbi atë që është sot, pikërisht aq sa ishte premtimi i pambajtur kur i rilindjes 5% e GDP-së. Zoti Meta, të përfitojmë nga rasti, me qënë se ju kemi këtu të pyesim një koment mbi atë se çfarë ka qënë ngjarja e këtyre ditëve të fundit dhe ka të bëj me një material të publikuar nga media italiane RAI. Nuk e di nëse jeni njohur me lajmet që kanë qarkulluar, ai sa kanë qarkulluar në Shqipëri. Si e shikoni? Të gjithë përfitojmë emrave... Jemi këtu në vëndin ku fikesh një radarot, apo jo? Që të kalonin hambarot me kanabis edhe me drogë. Edhe ajo që Rai ka të reguar nuk është asgjë tjetër vetëm një episod i vogël i dominimit marrëdhënieve italo-shqiptare nga krimi organizuar dhe kriminaliteti, i cili për fat të keq ka shfrytzuar zyrtar të lartë korruptuar të dy vendeve, siç ishte rasti i general Lisit apo jo, edhe i generalit sekretar, pra sekretari general të kryeministrisë Angel Agacit, i cili praktikisht është edhe shefi Edi Ramës, edhe është përgjegjësi kryesor ligjor për të gjitha aktet për inceneratorët, për të gjitha PPP-t, për të gjitha aktet korruptive, dhe ju nëse e keni vënë re, Edi Rama nuk harxhoi asnjë sekond të mbronte vëllain e tij të akuzuar, por mbrojti si asnjëherë tjetër dhe askënd në botë shefin e tij generalin sekretar, pra sekretarin general të kryeministrisë Agacin ose Don Agacin, siç i thot doktori Jonë Maf. Cilat janë
betejën e Tiranës, zoti Meta, nisur për të kthyer edhe një herë pyetjes edhe në ndecja 105 do të kthehet në bazë. Këtë mund t'ua premtoj në Vlorë. Sovraniteti i përket popullit dhe do t'i kthehet atij shumë shpejt. Sazani do të jetë aty ku ka qenë jetë e mot. Faleminderit. Po veshur poshtë një bluzë sportive, jeni gati për garë? Do të ngjisni malla çfarë kemi premtuar? Po. Jemi këtu në një vend të bekuar. Jemi në një vend të bekuar, stërvitjen kemi bërë mëngjes, do bëjmë stërvitje prapë. Shumë shpejt, të besoj javës tjetër, do të ngjitemi në majën më të bukur të botë, në botë, siç më kanë thënë, që është Maja e Çikës. Edhe ju ftoj edhe juve që ta monitoroni këtë ngjitje, edhe për ata të cilët do ta kenë të vështirë që ta përballojnë deri në fund. Besoj do të kemi edhe mushka me vete, por unë jam i sigurt që do të mbrin destinacion shumë shpejt dhe ndër të parët. Edhe një pyetje të fundit, takimet me bazën, me elektoratin, takimet me Partinë e Lirisë në përqarë që në përrethe, i keni nisur vetëm ju apo nga ana tjetër edhe zonja Kryemati? Dhe cini duke e koordinuar punën me bazën? Ne po koordinojmë të gjithë antarët e kryesisë, të gjithë antarët e Komiteti drejtues që janë opozit me rilindjen, tashmë janë duke rritur intensitetin e aktivitetit tyre politike dhe publikë. Sot jam njoftuar që ka dhe i kandidat për kryetar apo president Partisë Lirisë, zoti Faik Basha, e përshëndes për shpirtin e garës, sepse këtu kam vllajin tim të madh Myslim Myslimi, që ka qenë në rekordmen, edhe ne këtë shpirtin e garës e kemi të lindur, sepse sa më të fort i kemi konkurentët, aq më të mirë bëhemi, apo jo? Më të fort bëhemi. Më të fort bëhemi, po. Faleminderit. Faleminderit. Sidomos së radhe. Që po bëjmë përgatitje fizike. Faleminderit. Faleminderit. Edhe do fitojmë pa doping.